Përshëndetje të gjitha gocave, ja ku jemi sërish bashk për një sekret që ka të bëjë në lidhje me kremin e bebeve, i cili është pikërisht ky që po ju tregoj, dhe për të realizuar këtë na duhet edhe vitamina E. Një përzierje e vitaminës E me kremin e bebeve bën një mrekulli për rrudhat. Vitaminën E gjeni në çdo farmaci. Na duhet një enë e vogël me kapak për të vendosur kremin e ri që do të formohet dhe një lugë e vogël. Për të realizuar këtë, duhet të marrë një lugë të kremit të bebes dhe kaq sa është në këtë video, e hedhim tek ena e vogël dhe do të shtojmë vitaminën E. Kjo është një recetë e cila eliminon rrudhat dhe përdoret për moshat mbi 25 vjeç, pra në momentin që mund të shfaqen rrudhat e para. Nuk do e sugjeroja për lëkurat e yndyrshme, por më shumë për lëkurat e thata, sepse lëkurat e thata janë dhe ato të cilat bëhen me rrudha më shpejt. Sepse yndyra e mban lëkurën më të hidratuar, negativitetin që ju dalin akne nga yndyra, por nga ana tjetër e mira është që fytyra juaj nuk do të jetë e rrudhur prej moshës së re, sepse pastaj mosha bën të veten. E përzijem shumë mirë, siç është në foto, dhe le të themi që kremi është gati. Vendoset në fytyrë, kryesisht vendoset në mbrëmje, është një krem nate, por edhe gjatë ditës mund ta përdorni. Unë zakonisht për gjatë ditës sugjeroj kremra të cilat janë më të hollë në përbërje, ndërsa në darkë lëkura ka nevojë edhe më shumë për atë hidratimin dhe lodhjen, sidomos për vitaminën E, e cila ndihmon edhe për pastrimin e lëkurës dhe për rigjenerimin e saj dhe për funksionin kryesor që ka për rrudhat. E vendosni në fytyrë, kaq sasi, ndoshta edhe më pak, e hapni mirë dhe e mbani gjatë gjithë natës. Bëhet hapja më e mirë dhe lëkura do të marrë atë butësinë direkt si të bebit dhe hidratimi do të jetë shumë i madh. Nëse keni thashë ndonjëherë akne dhe puçra, nuk ua sugjeroj këtë recetë sepse është më shumë për lëkurat e thata. Ju falenderoj shumë që më ndoqët dhe do të dëgjohemi sërish në recetat të tjera të ndryshme që do të jenë për juve. Keni kujdes që ta masazhoni sa më mirë dhe sa më gjatë, sepse sa më shumë ta masazhoni lëkurën, aq më mirë i bëni fytyrës tuaj. Edhe një herë përbërësit do t'i keni në fund, janë vitamina E dhe kremi i bebes. Nëse kjo video ju pëlqeu dhe do të dëshironi të na ndiqni edhe në videot e tjera, mos harroni të na bëni subscribe. Faleminderit edhe një herë dhe mirupafshim.